Kështu që do të përqendrohemi te problemet te kriminaliteti në Shqipëri, tek korrupsioni. Me siguri Zogu ka qenë, domethënë, e kësaj operacion kapsh kat kapsh. Jo, Zogu ka qenë te operacioni ski. Kam menduar që pulë kanë kop. Kishim me kap dhe kapëm Zogu. Jo, kam menduar që është pulë dhe kanë kop. Ma vjen. Por i shkriti ka qenë Zogu. Ma vjen. Po gjithashtu inshallah liruhet. Ju urojm shërim sa më të shpejtë. Rikthim në bazë. Çka mendon, është më mirë me qenë një prezantues moshkull apo femër? Cili e ka më të lehtë? Unë mendoj që është më mirë të jesh një prezantuese femër. Për mendimin tim. Po dhe se gjysat vinë me të këqyr ty. Po. A di këta mosafir këtu? Këto kote fundit janë shtu shumë homoseksuale, kështu që nuk është se. A ke po vinë shumë ato? Ëh, di. Me vërtet? Po. Mos thuaj që ta kanë lyp. Jo. Jo, më kanë lyp, çuçi më kanë lyp. Po, me vërtet? Numrin në telefonit po te. Ç'ai ke thënë ti? Po sponsorat ma lipin kështu. Kështu shumë, do më thonë, kështu show po bëqe. I kam do lujnë anë në emision, s'dija pra në mi lujtë. E kam një lujnë. Saure, ato va unë këm pas kalojnë. Jo, në thash, dijo si shpitona më jo me vjetë. Po, më s'po, nuk po flej. Po, a? Po, të rëgoj se si është me qenë prezentu se firme me qenë mashku. Ape, bojmë një lujnë, e kam një lujnë bizë. Po, pa tjetër. Hajde. Drejtoj mund tani? Po.